O, unë e thash, o Loti i bugur, bëhe, thuaj pak, lutem? Uh, para se ta them, para hmm. se ta them, në këto momente du të pagon ju lekët që unë ta them në këto momente, ah. du të ben ju të shok në këto momente, pikër ishtë fjalla Loti i bugur, rodi, janë kohës që ne ishim në pandemi, mm -hmm. të gjithë i parë këto që ishin, ishin se cili me këngën, gazetarë dhanë mendimin e tyre, pse jo, një ditë Bukur me djelë, unë qojmë të krevati im, me petalet me lule, dhe pa dashur fare, më liti, <laughs> si një si një djallë që jam novator, që vetëm dzirë në këto momente, më dlindi një diçka shumë e lezeshme. Dhe thash, o loti bukur! <sh> dhe kërko dyti shumë në rritë sociale, u bë, base u bë, u mora të nobel, u bë disa klikime dhe ka marë të shmimin në, në vend të parë, jam bërë 24.000 klikime, 21.000 klikime, votuam për mua dhe u mora vetëm me këtë fjalë, goti të shumë si do mos në kone pandemisë, se cili... cili, cili... Ku votuam? u botuan në përrejtet sociale, Aha. për portale, për miqe dhe për shok, do më thënë, dhe pa da shufaru u më bëra u për rap, si përja, u bëra vira. Kime pare që këtë fraze ka bërdorë dhe aktore mirë njërë Gazpaja, si e bërë për vetër Gazpaja? Uh, nuk ishte mua për Gazpaja, në ratë të parë, Gazpaja është miku i familjes, unë e kam me kam mik, një leko të fundi me ka bërë një kërkes për të Portugalia, akoma nuk ka ardhur ora dhe uh, më tjemi pjesë, tjemi pjesë, tjemi pjesë, tjemi pjesë aty, a i më ka afrua shumë role, akoma nuk ka ardhur ora dhe momenti për të pizkuar, përso uh -huh. jo, kam devijuar pak, erdi një ofertë shumë e mirë dhe nga Klanifonia, besoj se i pari që odhë në rrides sociale ishte Visjani, mm -hmm. që me Klanifonia, me Jushan, që ka i Regjizori, Yuska Turjan Juska, Juska mi gujon nga Berat, e përshëndesme nga kjo studi, në basë ju nuk e di, po besoj se ju e keni mik uh, mikë, dhe s'ka për një biznes, biznes, biznes shumë e fare, Visjani e Godiri, Visjani më më, më mori telefon, besoj se Visjani është është banori i Astiri, ne kemi mik aty uh -huh. kuri Visjani pide unë kafen, pse jo me familit, dhe më tha, dajo, unë e bera, du shumë të parës se të bërshë, unë kam një ekip, kam një staf që e mërë në punë, të paktën, të paktën, do të pizkoj e pak, do të thoshe, por me gjitha të, a i bëri mendimin e vetë dhe besoj Popse, do të ditik. nuk e vendosur direkt për qëmë pjesë një për programeve të humorit, se dhjetë që rogat janë të mira, audienca tyre është jo pak e lartë. Për me mua, se, leku nuk kësasi dishka. Po leku se si kemi dëgjuar këto. Të lutem, le ta kesh dëgjuar. Unë të kam shumë xham, le ta kesh dëgjuar. Leku shkon e vjen. Jeta është e shkurtër dhe mundojmë ta shijojmë me çdo detaj. Edhe unë ty, po të jepën këto më të këto momente 500 mijë euro. Çfarë do bëj? I ketë çanta aty, merri. Çfarë do bëj? Do i merr, do i kem me vrap. Pastaj ku do vije? Të lutem, please. <laughs> do vjen Lushje, do vjen Berat, do vjen Kosh, do Durrës në Elbasan. Ku do vije? Në Fresk. Dhe pastaj? Do jetoj, jetën e lum.